Jena në Maleshev, në qytetin e vetëm në të cilin partia kryesore që ka pushtetin këtu, Nisma, nuk garon në zgjedhje, por në një moment befasus Fatmir Limaj doli në përkrahje të PDK-s. Madje, u bo bashkë edhe me dikon me cilin ka pason mos e votoni kurrë. Kështu në qitë pamje? Kështu në atë pamje tjetër që pa të thonë? Mos e votoni Enver Hoxhën. E pse, Fatmir, mos me votu? Në kohën kur unë, së bashku me bashkëtarët e mi tjerë, luftonin për çlirimin e Kosovës, Enver Hoxha nga Vjena deklaronte se do të kërkojë azil politik në Beograd nëse UÇK-ja e fiton luftën. Ah, e tashti? Ma herët nuk ka ndodhur në politikën e Kosovës, ku një parti politike, sidomos një lider që është Fatmir Limaj, as mos me u pranu në Partinë Demokratike të Kosovës, bile ja pat çu edhe një letër, aman, zaman, pranonëm. PDK-ja pat kthy, i pat thonë, njëherë s'mujna, po tani, Ma vonë kqyrëm. Qysh ka me votu Malisheva, a ka me dëgju Malisheva Fatmir Limën dhe a ka me votu ata PDK-në. Ta shohim, mas pari të me shku me kqyrë ku është Nisma. Edhe nuk merrni pjesë zgjedhje, po jeni tu mbështet PDK-në. E tash me fol dikush prej zyrës të. Po, që ta që ti kanë bërë? A, po, hiç s'ka problem. Faleminderit, vjen në kafe apo. U kry, po. Sa ti pri? 2000. Pa na ke bashku, ti na ke afru, ti na ke prindu, ti na ke bashku gjithmonë dhe gjithmonë kena me u bashku. Mavdi Morina, anëtar i kryesisë së Nismës Dega në Malishevë. Në Malishevë është mirëprit ky bashkëpunim dhe mendoj që Po e shihni edhe vetë aktivitetin e zotit Limaj, mbështetja sidomos në elektoratin e PDK-së, mezi e kanë prit që të ndodhë një bashkim i tillë. A je votues, më fal, se Jo. është personale, është Po, pak. po, jo, nuk jam votues as i Limës, as i PDK-s, as i LDK-s, jam i Albin Kurtit. A, i Vetëvendosjes koke. Vetëvendosjes. E qysh e ke pa këtë kalimin që Limaj e ka bo në PDK, mbështetje, pa qenë listë? Po, nuk e di si kum përcjellën, Okej. nuk e kum përcjellën as shumë, po ai aty a konën, tash prap ka shkue, më varet qysh e presin, më varet çka kontribon. Okej. Tu i njofta të Malishevës, a beson që kanë me ngu Limaj? Nuk e besoj, Nuk e beson. nuk e besoj. Faleminderit. Punë të mbarë. Ju përshëndes, Hajde kalushi mirë. faleminderit. Hajde.